Rrugët më të kalueshme në qytetin e Durrësit janë kthyer në një shqetësim për këmbësorët dhe drejtuesit e mjeteve. Rruga e lagjes me numër 8, në të cilën ndodhen edhe institucione të rëndësishme si spitali apo rajoni i policisë, është kritikisht amortizuar dhe e lënë harresë. Rrugët e dëmtuara sjellin vështirësi në lëvizjen e qytetarëve dhe të ato mjeteve. Banorët shprehen se kjo rrugë i sjell probleme me mjetet, e veçanërisht atyre që i duhet të kalojnë përditë në këtë segment rrugor. Drejtuesit e mjeteve dhe kalimtarët thonë se tashmë prej vitesh rruga është kthyer në një problem për komunitetin. Prej sa vitesh është kjo rruga? Kjo prej 10-15 vitesh pa bo. Në këtë gjendje? Në këtë gjendje, se ku që sala e rregulloi sala herën e parë. Kurse këta tjerët as një minon, edhe shofera dhe se me zi e kina bdej kalemoni që na që spital, se s'kam që atë boj, jam me 6 operacione. Pa dhe shpotim që në kryo është të cimë, pa të. Nuk kaloni të kjeru? Kalojmë çdo ditë nëse unë punoj këtu, në spitalin. Shumë e ngushtë, pjesa atje përpara është shumë keq dhe bëhet një trafik, kështu, trafik i rënduar, domethënë. Shumë vështirësi ka në kalim. Për sa kohë është ka në këtë gjendje kjo rrugë? Ka shumë probleme, është më thotë drejtën. Po për makina dhe cop rruga. Kjo është shtruar 2-3 herë, po ashtu e shtrojnë ashtu. Vëhen, meren tendra dhe bëhet cop prapë. Kjo nuk është rruga e vetme që ndodhet në këtë gjendje në qytetin e Durrësit, rrugë që nuk plotësojnë asnjë standard, i gjën kudo në lagjet kryesore dhe periferike të qytetit.